Nëse prindi i vdekur ka borxhe dhe ne si jemi në dijeni se kujt i ka, si me shpagu borxhin. I shpaguni vetëm ato borxhe që i dini. Ato që ka si dini, nuk keni nevojë me shpagu. Edhe rujuni, kushdo që ju vjen me thonë, baba ju im ka pas borxh mu, po s'ju pas ka kallzu, mos e pranoni një gjë të tillë, veç me fakte. Andaj në Islam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ne ka mësuar me shkru si lloj testamenti, me pas një libër, me pas një fletore, ku ti e ki të shkru me sanet e tua. Borxh ku i ke marrë, borxh ku i ke dhanë, sa i ki, çka i ke premtu filanit, çka fistekut. Edhe fëmijët me ditë që fletorja e amaneteve tua. Nëse rastësisht del shpirti, ata kanë ku më u kthy. Kush është aty në listë, ja paguaj borxhin. Ama jo çdo kush që vjen te shtëpia jote, sikurse bëjnë disa rrugaqe dhe hajdut, shkojnë nëpër shtëpiat njerëzve dhe këshirin kush pe han forën. Baba ka pas borxh, që pas ka kallzu juve etj. Ata të emocionum edhe i paguajnë ato borxhe pa qenë borxhe. Andaj, nëse mendoni që ka borxhe me njerëzit që ka bashkëpunu, edhe i dini që janë njerëz të mirë, burra të mirë, ban me shku mi thonë, atë ka me të baba nëjsa në borxh, edhe ja pagun. Ato borxhe që si dini, heshtni. Po që ka me vo, jep një sadak për shpirt babës, ajo sadak i kompenzohet botën tjetër të borxhe që ai ju ka me të njerëzve ju se dini. Dhe më thonë me sadak, sa të keni mundësi, edhe nëse s'ja fshini kretë borxhet për me sadakës, biles paku janë ndihmanit diqka.